Mister Dashur, tashmë jemi kthyer në studio ku do ta zhvillojmë intervistën me mysafirët tanë, cilët i kemi sot prezent. Kemi Flamur Hazhollin, i cili është nga Interclub Kosova, mirëmëngjes, mirë erdhe. Dhe njëkohësisht e kemi edhe Gents Mala, i cili vjen nga Milan Club Kosova, mirëmëngjes, mirë erdhe. Mirëmëngjes, jam dhe mirë se erdhët në studion tonë. Ne fillimisht krej tifozët i pyesim çysh ka ka me uzgju me fanellat e ekipeve që ju i doni. Çfarë ndjenja? Përveç faktin që ka edhe ne që flajna me to, do të thonë kuptohet çfarë dashuri e kemi sjarë për to, edhe është gjithmonë mirë. Kështu që sot është edhe diçka edhe më special që jem ditë po afrohen klima derbi, është veç se të nëherë ma nëzit edhe vesh po shijet. Po për ty Gent? Po edhe me s'pe pas fanilën vesh, mërën a... është një fanilën brendshme. Është një fanilën brendshme e Milani që zëuna gjithmonë me to. Oke, Genci, Milan Club Kosova, qëfar të thot amë nëshma a folë pak për edhe? Po, Milan Club Kosova është një klub zyrtar për tifozërit të thot në Kosovë, që vërpër në Kosovë, u themelu në vitin 2013. Edhe e kemë bo Milan Club Kosovën edhe për ma shumë për zyrtarizimet e antarësime, për më botë të thot tifoz zyrtar i Milanit. Ata shka kanë, s'kanë mundësi më antarësu ose në Itali ose më antarësu online, se dikush edhe nuk din më antarësu edhe online. Përse që na e kemë bo ma të letë mënyrën për e kemë hapë një fan klub, më antarësu, me mërë ato dhuratat shka vinë për Milanit edhe kështu me pas ma të letë. Por, edhe një pikë, një vend ku mujna më bashku këtë nga Milanistat, me shyrë bashkë Milanin, me bërë organizime bashkë edhe me kalu sa ma mirë. Dhe thëtë ka edhe kësi organizime cilat ju bashkojnë juve se si club fan, thejmë ashtu, dhe të qimë bive në gjithë dhe shkonë për ta. Pa tjetër, sidomos në ndeshjet më të mëdhaja, përshka këtë formës Milanit të vitet e funit, ka pas pak rënjët të interesimit për ndeshjet më të vogla, për ndeshjet më të mëdhaja gjithmonë shfaqen të gjithë dhe bëhet një organizim shumë i mirë, shumë i madh. Ndërsa Flamur, Interclub Kosova, që është të thotë? Po, Interclub Kosova e ka sigurisht qëllimin e bashkimin të interisave të Kosovës. Na si, do më thonë, si tifoz zyrtar, jemë që 5 vite, do më thonë është vitje 6 që edhe na bojmë antarësimet, sigurisht edhe këj kolega. Do më thonë 6 vitë rallas, do më thonë ADN-ën e në raudzurve. Kështë që po du me të sej që qatë, se në shtadhe është e mirë përshikus, mu të sej kë përfitime që i morën prej antarësimeve që bojnë Interclub Kosova, janë të lejlëshme. Të janë njësë që gjdo bilet, para se me dollë, mas por i delë për neve tifozve zyrtare, pas taj del në trek, tani është 10% zbritje gjdo bilet, ka 10% zbritje një tërë storje online ose atje. Këtu, të na ka organizime lëjlëshme, që janë përfitus direk ata që bojnë edhe antarësimin. Këtë vetë ka shku numri të 126, po që vazhdimisht është trendit të rritë. Duhet me falimderu Naimin, që bërë një punë paljashme, bashkë me Dugin, ata janë dë punëtorë që punoj për Interclub Kosova vazhdimisht, kur pa unohet. Edhe, diçka tjetër që ka përfitim interistat nga kjo, është për vetë faktin që kur shkosh ndeshje, të ofronë shikimin e tifozve gjatë nxemjes, vizitën e zhveshtorev, muzeun e klubit, përveç që është diqka do përfitime speciale, të ashtë... Do të thëtë ka privilegjet në dhoja, ata që kanë gjëra tjera që s'mundë... Po, du me cek edhe diqka që për këtë vetë Interclub Kosova ka bo organizim për ndeshën Inter Napoli, po surpriza me modhe që du me zbulu për shikus të është që jënë të ftum një restoran nga se gjitho vetë është një lejta që i pretë, është Julio Cezar, është njëri që kanë me darku njerët e Kosovës me të, janë të tu, edhe për gjitho vetë, do më thonë, veç ndrojnë
lejtarët, që kanë mundësi të darbojnë me të. Po edhe përfitime tjera edhe në Kosovë ka. Unë kemë bashkëpunim edhe me, nëse veç shumë lehot, me CEK, me platformën kujtesa. Ka bo një ofertë për çdo antarë interklabit zbritje, plus rritin e shpejtësisë për mundësinë shikimin e ndeshjeve të interin Champions League në komentim Shqip. Edhe përfitime tjera që janë direkt të interklabit është edhe organizimi që e kina bo me Milanistat vetë që për fatë kësë kësi vjetë se kina marrë të njëjtën përgjigje për ty në vjetë kina lujt Interklab Kosova me Milanin, kështu që kësi vjetë kemë pritë me në thirë, po s'ka ndollë revanë që zdi pëse, është agenë që më nëtë me në spikë. A ki ndo një përgjigje, Gens? S'ka ndollë, se ndollë shumë shpejtë, A, do të ndollë. Po, ende ka ditë aty që... Jo, fakti është që a Milanis, për këndeshë dhe të thëtë Milan, Inter Milan, që këtë derbi, shumë stafit Milan Klub Kosovës kanë uftuë me shku me këqyrë ndeshën, dhe të thëtë me fan klub, edhe gjysa stafit nuk është këtu vishë, se ata nisën vishë 2 ditë më herët, 2 ose 3 ditë më herët, varë që shtibojnë organizimin, edhe ta shti me lujtë me në more letarë tjerë, jetë Milan Klub Kosovës, se ku po të arsyshme edhe njerë për njerë. Në derbin tjetër tani, bëjmë. Do të thotë që pritet edhe një. Pa tjetër. Genci, am të regon ku ka linë ndoshta ajo simpatia jote ndaj Milanit, që e ke po ndoshta që është ekipi i duhur, në cilin të kemë përkra ndoshta gjatë jetës? Si fillim, besoj që në fillim, si i vogël, besoj që në gjyrat ka ndiku shumë, ku që zi, kuptohet. Pastaj, ekipi, emri ekipit, foma, lavdia ekipit, këjtu për men. Atëherë s'kem pasë edhe shumë media, jo shumë po thuj se hish, media për me përcjell ndeshjet apo ekipin tanë preferu, ose asë televizione, bële s'ka pasë që me mujtë me këqyrë, po e kem gjithë diqysh një mënyrë edhe unë e zakonisht në shpi tonë jam blirë shumë gazetat edhe një trikat të gazetë e konë gjithë dhe ditë atje, gjithmonë kom shku të e lajmet ku ka sportit edhe e këshirë shumë Milani, ku po flitet për Milani. Dash njërë për Milanin, një herë të ka plonë edhe mo nuk lëshon. Nuk lëshon, a? Do më dojnë që është për e veçlisë se e donë Milanin. Po. Ndërshëta për ty? Po, sigurisht edhe na që është dvogel kemi fillu veç me ato mundësi tona që i kena pasë se tashmo kena zhvillu edhe kemi mundësi me shiku gjithë ndeshë, po gjithë shka që të ka bo me deshtë në terin, ka qenë a i ko fenomeni, ka qenë të na edhe ato ka linë dashnija tashtë. Vazhdimisht, tashtë i kom so vite edhe vazhdimisht fillon halot të rritet ajo dashnishtë që për me folë për dashninë në terin, duhet jo një ditë, po një mujë me folë edhe s'mjaftën. Cili është lojtari preferun i ekipet t'juja? Se cili edhe cili është lojtari preferun i kunder ekipet? Ndo shta, e po fjallin për kunder ekipin, do thët në këtë rast... Në këtë rast, Flamuri për Milanin, edhe Genci për Interin. Ndo shta që dhe ne vlerësën mas shumë të tek Milano, edhe për ty tek Interin. Okej, për mu është... Mu më veçën diqka që në shkollë të mes, mu më kanë thirë kitë matera që në shkollë. Do thonë ka qenë një pej lejtarve që jo më konë shumë i flakton me... Pëlqej pëta në lejtarën mbrapa, flasë për në përgjësi. Po lejtarët që une e kam i dollë në terë është sigurisht Zaneti dhe Rekoba, këta së më një da. Këta pilojmë me fullë pak kur të këthejmë në atë pjesën e legendave, të regonë atë tashtë. Tashtë, po sigurisht për momentin une, për ata që jo e dinë, une jam adhurus dhe tifës i flakti Milan Shkrinjar. Lejtarë që më ka bo me të prejkje në formë, me shtime e dashtë, e ka vlerësu me punë atonë që është të bo, që nuk ka dyshim për mund është kryesori. Shkime. Ok, tek ekipi kundërshtarë, ndoshta ndonjë lejtarë për prej tyre që vlerësën, ose të të di që kanë edhe emra mjaftë në ndaj atyre. Si individ, okej, unë nuk kom nëjfarë dashnije për asë një lejtarë.
Po të paktën që duket se... Thjesht nëse më kështë thonë, a pedon një lejtarë ty në në kjepë, ku në kështë e morë në ashtë një sysu, e kanë të mirë edhe ku gjë heqë. Do në zalëve i guajnë? Në, kemi kardi, më më berin. Kanë një aftushë. Nuk e. Ta vishë mi thonë, a do një romanjullë në këta e vojnë zërtare. Ok, po kalim të të gjantës? Te unë, për momentin të thotë, lejtari ma i preferu për mu, për momentin është Suso, se edhe më pëlqen se është asistus. Të thotë, më pëlqen gëllatorat, kuptohet, gëllatorat i pëlqen të gjithë, po asistusi, që shtojnë, gëzohet dyherë. Po. Edhe që e asiston, po edhe që shoku i vetë e jebë gulli. Por, për historisë punhim, se ka shumë tani për me folë për histori, e se i përket një lojtarë të interit, Olaj, edhe unë e së pëdihit, që ka me thonë, sinqerisht nuk e kësha morë asë një lejtarë për atyrit, bomber kërë për me një Icardin, na kemi Higuainin, që që s'kem qka e asistojmë të ajtë me morë. Po, apet Icardi, kur ja fillemi po të gjithë të kundër t'i puza të interit, se të njësë ka pak unë pëllqyë. Okej, ta është pëdu më pithë, në që se visë që e këshë pas mundësin, do shta me ndëtu i jo një formacion, dhe me gjitha kohrave, flamër për të pështë ty, për momentin a me ndënë se, po flasë pra edhe njerë për cikët gjitha kohrave, a me ndënë se kështë e ndëtu një formacion, ku do të kështë me pas lejtarë prej Interit edhe prej Milanit gjithashtu. Për i ditë të e pas parasysh lejtarëcit edhe i ka pas. Përsa i përket na inferioreve, nuk është i kemë nevoj. Rezultatet tona kanë të regu që gjithë mund një më komë nga të suksesëm me ta. Shtë që se me i morë të tynë, kurse i kemë nga tonë shumë të mirë dhe nëse veç lypet një formacion një andrav, që do interes të dinë kushen legendat dhe ku ne vendosëm pikat caktume atë, se është një trupë. Apo na i tregon për ty, po flasë këtë rast, legendat e Interit. Ndoshta ka lojtare dhe momentalisht që duin, po për ty ndoshta ahi me ndonë që do të shëndruat në legenda dhe... Okej, po flasën e... Po shkoj shumë tashtë në historinë e moqme, po tashtë sako mojtë me i pone vetë dhe pe krija informacionin tem, pasi që edhe në kalumen ka pos, si ma cola e shumë lojtare tjerë që kanë ndonë kontribut madhë, po unë s'kom qenë atëherë me i po të lujtë dhe nuk di qysh. Kisha mujtë me ishti informacion për lujë rolin e trajnerit. Po, sigurisht më port është i pa prekshmi fitusi i tripletës Julio Cezare dhe Mirë Prici i interistat të Kosovës. Në mbrojtje Maikon, muj me thonë lirisht është Samuel me Shkrinjar, për qëfar kualiteti kam pasë. Nërsa në kratë majtë mujë me lanë në Javier Zanetin edhe pse është pozite që mënët me lujtë. Cambiaso me Sfush, zbashku me Schneider edhe ndoshta ato kisha mujtë me shti tjetër me Sfush e Patrick Vieren, përshka kualitë. Kualitetet që i ka pasë, sigurisht Sulmi duhet me porbo nga Bin Lito, Ronaldo dhe Roma. Okej, shumë mirë, për i këtejmë të te Gents, në tregosh pak për legendat cilat të me ndonë që janë. Legendat asune s'pi përzi, se s'banë më përzi, edhe mune ekipin, të ekipi Milanit, edhe unë e kësha formu një informacion, jo njo po shumë formacione me legenda, se ka shumë. Po, mu është, shkam ka fjetë edhe mirë pak në këtë rast, kolegu, që tha, na shka kemë mërri na mi po ata lejtarë të lujtë. E kësha fut në formacion pa tjetër, ditën, që në kalon shumë histori. Maldinin kuptohet në kra, Kafu, Nestan, në qender, Maldinin pasaj u këthy edhe në qender, po, në qender tashti e kësha vendos Nestën me Silvën, të thotë Tiago Silvën.
Një mes fush shumë e pasur e Milanit, që unë jofë gjithmonë, po unë gjithmonë më kalon për shtypje Seedorfi, Pirlo, kuptohet edhe pse tani nala, ka fundi. Pastaj, mes fush, tjetër, së më kujtohet për momentin, nështë... Gatus. Kuptohet Gatusë si defanziv. Gatuzës puna me harru. Mos e shprehe këtu një simpati. e lash, që një shprehe. Përpara, do thëtë, Kaka, Shevchenko, edhe mu që më kalëm më brez, ka qenë Crespo. Edhe pse nuk më konë pale shka, po Crespo. Inzaghi tashti janë edhe... Pelojnë më offside. Ose që ka mundësi penisi edhe një formacion tjetër. Se e përmendi që ka shumë legenda, duhet të po shumë informacione. Definitivisht, kur jemi tek Italia, e dim sa të rëndësishme janë këto dy klube, për shkak edhe të numrit të matë tifozve që e kanë, numrit të matë legendave që e kanë pasë, dhe numrit të matë trofeve cila ato i kanë fitu. Dhe më dhëtë jo vetëm në Itali, por edhe jashtë Italisë, dhe thotë në gjitha garat. Ta është përdu më rikëthy, ose për të lejoj ti më këthy, atë këtë deshte më falë se në shtarë të ndërhyva. Unë desha të ndërlidhëm, e përmandet keni faqe zyrtare, keni grupe, me sigurin, Facebook, si Maniak, Tinterit, Milanit. Sa antarë jeni gjithsej? Na, si faqe kemë zyrtare Inter Club Kosova, kështu që gjdo kur që do një informacion, ose veç do një, si që shtetika me konë interesum për më bo antarë që me prit me padurim dhurate nga Interi që jam të e pritone, duhet veç me hi në Facebook edhe me kërku Inter Club Kosova dhe nuk kur që nuk mjafton veç një mesaj me nga qua dhe nga pa hezitemi këthejmë. Numri ty një dikon shkanë rrëth 30 dhe shkanë mi lajka ose ndjekëve. Po, para se më ndalë të gjenëse, deshat pësë, a keni ndo një kriterë që mu bu pjesë e faqës juja ose e grupeve t'juja, përshka këse i kishim ditë më parë Maniak t'Juventusit dhe nga thanë që pa e pas të pak të një fotografi me një lojtarë t'Juventusit ose embleme në Juventusit, nuk ka shansë me u futë në grupin e t'yne. Përsa i përket, grupit Maniakve na është diho shtjeta që e managjënë, po sigurisht që duhë është tjesh interest, ajo është esenca dhe që atë bishë se duhet atë duhet tjetë atë se është brengat e interisteve jënë atë është, që nuk është diçka që duhet pa tjetër, po e kemë grupin, do më thonë edhe Inter, të antarësum të Inter Club Kosovës që është edhe ajë privat, që vesh ata që jënë të antarësum mujna me diskutu edhe për ide dhe për shumë organizime që i bojna për këtë në Kosovë, do thonë që ato është kryesore, ose koka e Inter Club Kosovës zhvillohet atë. Po për juve këndë? Edhe na, kështu, grupe e faqe kemë plotë, po zyrtarë do thotë është Milan Club Kosova, është faqe, pastaj është edhe grupi, ku mund këtë me diskutue, me shprej mendimet e veta, po, si faqe, ma shumë atë Milan Club Kosova, do thëtë ma shumë aty i postojmë vetëm lajme zyrtare, nuk postojmë lajme. Po, pasaj e kemë edhe faqen e Foncav, që është acimilanews.com, do më thëtë është faqe Facebookit, ndërtë parat e Milanit në Kosovë e në Shqipni, edhe ajo është, aty i bojmë shfaqme edhe shka keme bo organizime, gjitha sanë, diskutimet më të mëlaj e bojnë në atë faqe. Kualiteti më i mirë i gjithë sani është në të faqe. Të faqe, do të të faqe nuk ka kur shfar fonci është, ka dhe foncat interi. Përbis, nuk më bëhe gore, ka dhe foncat interi që komentojnë komente, nështë ta pak i rej zemra për Milani, ku me ditë vino aty. Po. Po, prapë se prapë, ajo është faqe e madhe, ka mbi 600.000 lajka, edhe funksionën shumë mirë. Duhet të seksionë këtu i përfatësoj interistat e vërtet të Kosovës, nëse vesh ata ka diçka labela ta, dhe më thonë vesh nuk jo mëna ata që i përfatësoj, shtë që u flasë vesh në zonën aty në që janë ata të flakët dhe të vërtet që për neve një Milanist nuk e existan.
Më në zamërin të rista. Okej, e shë që është ajo dashuria e madhe për klubin të dëtë që e keni, edhe të gjitha ta tjerë që unë i një dhe thë që janë pjesë edhe Inter Club, po edhe Milan Club, dhe më në Kosova. Po du më një pytë që tash për i këthejme të Loja. Po flasim pak për Lojën. Kam të regoni pak për bilancin. Që dhe vëdëni me nga fulj pak për bilancin? Që inferiorët mund me cekë dhe këta vetë statistikat se sa inferior janë nda i neve. Jo, mund që kisha fulj për bilancin shumë, po kisha fulj ma shumë për qëfar klubi është Milani, që kam milujt me një ekip tjetër. Këtë rast me Interin. Unë së përbona si kolega me thonë inferior se edhe Interin e ka një pik respekti, me si ekipi gjithë, kuptohet, du të me respektu. Ma shumë e di që... La mia vita. E pas këtë atë montazhirën ku ndodhin Interin. Jo, ajo është Juventus edhe po ju përshëndet, është të pas i flak të Juventusit për ndrysha. Bilancit ka pas shumë ndeshje Milan Inter, po unë përbes nuk e marrë me në tashti, nuk e marrë me këshyrë sa kanë lujtë, qysh kanë lujtë, po kështu. Sa i përket Lojës, anë të regonë një rezultat cilin ti e mendanë se do t'jetë pas ndeshjes? Gjithmonë, para derbit, gjithmonë jam optimist, po edhe kur të përfundon derbit edhe nëse hupëm, gjithmonë jam optimist. Zdo të të kërgjo që hukum prejnë të jëjtë. Edhe këse herë kuptohet që unë e shpresoj shumë që kemi me fitu. Plamor? 1-3. Po nëse flasëm veç për rezultat, derbin, unë e gjithë mund flasë, vetëmi derbi që e bënë special, më konë derbi, është ju ajo që a zhvillohen fush, po ajo që a zhvillohen tribun. Nëse jenë stadion, të asë pak nuk e ki menjen të qa bëhet në fushë ose qa jenë të bëhet. Këtë esenca në fillim të lojës të koreografia të tifus lëki i malë që nësë shumë edhe njimi për jo një tali për më bëhet si tifuseria më dërma flaktat më bëhet, si dhe për koreografi dhe numër tifusve një tali im të partë. Me statistika që sa vite me rrave dhe për koreografi jemi zyrtarisht portë në Itali. Dukët se nuk përpajtë në të gjenëse. Për di me qëfar statistika, me qëfar sëndarëgjë për vlitët, po kuptohet që Milani është nishja e së diskutohet, nuk përdi pëse kolega përna thotë kështë. Flamon nuk nga të reguar për bilancën të bile, faktën pasë që gjenëse. Nuk hyrë janë. Oshtë po flasë më përgjësi, ndeshet të interi, do më thonë, këtë kanë ndeshet 222 që kam u lujtë, është diçka speciale, po ndër në gjitha liga, do më thonë, që jo zhvillu, po 78 fitore janë të interit, 76 janë të Milanës. Kjo është fjalla në krejt ligat, krejt kupat, edhe është interesant cejke që edhe gol dalimi është veç dy, do më thonë jemë edhe ato jemë për pasi, që të më flasë për statistikat e përgjëzme, për nëse flasëm veç për në Serie A, është dikon bënë shumë interi, dikon 12 loj jemë për para me golla shumë a shumë. Cili është rezultati që e presni këtë djelë, me shenë se agenci ta 1-3? Unë jo rastësisht edhe e ku morë ndrejse në këti që e kam në shpinë dhe jo mi bine që do të shënën në deputim, është Lautaro Martinez. Presë që ajë tjep godë, si që të cejka, na jalejmë fushën sa të rezultatit, po nuk ka interes që është, nuk është diçka që e pretë humbjen, është e palogjikshme ajo punë, po duhesh me cekët e disa statistika tjera që neve pse nga bon favorit kjo, është forma e mirë në ngritje që është e interet. Vim prej 5 fitoreve rrallës në gjitha garat. Qa nga bon favorit tjetër është edhe ndeshjet direkte me këta
5-6 vitet e fundit që jem për parësi I prap. Është qëra me cekë është që kam kove të fundit kam bizotru barazimi, kështë që këtë vetë nuk pres barazim, këtë vetë pres fitore prej 2-0. Okej, shumë mirë. Do të thotë për këto mendimet juaj e ndoshta prognozat cilat e I dhatë për lojës. Dy ekipe shumë ndaja që ndoshta edhe kur janë në formën e tyre ma dopt performancën e tyre cilë nuk e kanë nivel dur, si që jemi mësu me pa edhe Milanin edhe Interin. Mendoj që kur ka lojtë më dhaja, e rikëthejmë prapat formën e vjetër që e kam pas, dhe thotë ajo loja derbi gjithmonë e këthen aty ku e ka vendin edhe Milano, e këthen edhe ku e ka Interin. Po në di që edhe Interi edhe Milano janë udhëhequr nga trajner shumë me fam të madhe, do thot me themi me bagazh të madhe që e kam pasur, po du me pa mjë pyt juve, do thot trajneri I preferuarit që dhe e ka udhëhequr klubin e ju, kush ka qenë dhe kush mbetet tjerë. Gjens. Po, s'kam shka me nëjë ma larkë, përvec e mundohet të Carlo Angelotti. Ati formacionit më herë që e cika, kuptohet që më njëherë du të një vendosë edhe trajnerin, që është Carlo Angelotti. Ka përmbush. Ai legend edhe të aman kështu familje e Milanit. Pa diskutim. Dhe thëtë I ka bo 7-8 vite në Milan, rresht në Milan, edhe si lojtar ka qenë milanist, po edhe si trajner legendar. Ka fitu shumë e Milanin edhe Carlo Angelotti është I pa arrushmi, I pa zëvënsushmi në Milan. Jamal? Po, nështë ajo nuk jam edhe I vetmi, po rezultatet që tin me bo me dosh një njëri edhe është një trajner që të na e ka rritë diçka që kërkush një talisë e ka atësen. Po thonë është fitoria e 2010-ës, po thonë triplejt ka bo a njëri është Jose Mourinho që personalisht shpresoj që shumë shpejt vi se na duhet aj dhe besoj që I do të vi. Tu shirem të anë ty. E kom një pytje. Në shumë një kec pak se në 2010 në tjene e kam poshtë Barcelona. Sponin. Nëse vlenë me cikë, tash mas mërami me një konferencë Napolit, se tash Angelotti është trajneri Napolit, tu folë për Napolin, për ndeshën me Napolin, pa hirë I pështon goja, thot Milano. Aj, në thot edhe dashuria ti për Milanin është e pa zavënsush në vëpse, si për shdo ekip tjetë. Unë e kom një pytja pak më private në shta, për shot të dytë qenë keni të fejum, a ju ka ndodhë në një herë me po lojën bashkë të martun, tash nuk po, me rëndësi relationship, a ju ka ndodhë, ose a I keni edhe gratë juja me ekipin e njëjtë, ose në rrasë të nuk e dojnë ekipin e juj, ju ka ndodhë në herë në I konflikt, ose të e dojështë ju ma shumë ekipin, të e lojnë pak më anash. Tashtë, flasën e. Oni? Përsa I përket të feju me stem ajo është tifoze e flakë me një ekip angles Liverpoolin. Për fatë kecë të këmurit me jakë këthy menjen. Po më pëlqenë që është lojal, sigurisht edhe më pëlqenë që është lojal. Po diçka du me cekë që në deshjet e interit kur luët, unë nuk ka shansë me pas dikon dhomi këqyrë se I këqyri veç vetë. Do më thonë, këtë familja del jashtë, por nuk vjen shpreje, ma më më thonë gruja, po që dërkosh dikosh me prish plane për interin, se dhije që është interi tani... Do më thonë, s'pa shohen sa me që dikon para interit kër t'luna? Absolut, kështë që e din ata. Vjen mirë që e ta në mësarë. Po këthemi të Champions League, besoj që kime pas ndoshta mundësin me pa ndeshen Liverpool-Inter, Shpresoj në finale. Shpresoj që të mbet një zbashko edhe pas lojës, pas taj se. Masë të posë të plak. Atë këtë menaj malunga, po menaj shëja. Vinci? Ty gënë. Nusja jam, në thotë, si vjetë veqim martu. Ajo është bon milaniste, s'ka posë qare. E pas këtë këtë. Nuk u konë shumë
mas sportit, mar klije sportit, po unë kom konvertu në milaniste, kuptohet, u kon njëri prej ligjev që u kon dasht me plëcu. Edhe qas shumë sa që kongën e Milanit, dhe thot, kongën gjyrtarët Milanit e ka këndu se edhe është mirët në muzikë, e ka këndu për mu edhe për tifozat e Milanit. Muni me kërkuar. Dhe më të një s'pas një kësi probleme gjatë lojës, mund dhe një lirësh me këshyrë bashkë. Po, unë dhe ishtë atë cekën se, po thot e kom impunu, unë në nasi tifoz, ja dim dashurin e klubit që ashtë edhe nuk mëj me thonë unë e për shamull, ndëroj ekipin se, si më më fa mu ndërojnë tërin, ta është atë duhet me vrat njëre atë që me bo, se që nuk gudzej me i në atë aspekt. Ja, ta në puna, po e përmendi që ajo nuk pas ka qenë shumë dashëse, sportit edhe pak me imponim. Të po mu e edhe. Të po atë bu, që të me. Nuk e di, ta është, me thonë përshamë, ndoshta për të ardhmen, kur ndoshta do të keni mundësin të bënë një atë prender, a kona i valgjase me qujtë Jojnin Lautaro apo diska tjetër a ju ka shkundu një e ndërmendu se a i kene diskutu. Për fatë mirë, për që e cekë ona veç është emni i përgjelu, për fëmim të emë, shtu që e kom për surprizë. Sigur e shko të bojë lidhje me interne, po ajo është në mes me e dhe klusë time. Pa tjetë. Qëllua, diçka. Diçka. Okej. Atëherë, nëse nuk keni diçka për më shtu, ne po e përfundojmë këtë biset, ndoshta ndo një mesaj ose ndo një komend njëri tjetërit. Ndesha, vesh, ta cek edhe njëherë që për gjithë interistat që dojnë me shku lojnë me neve Interkla Kosova, unë me ardhë dilën, në atële bëhet mledhja, ashtu si që bëhet për gjithë ndeshje të Milanës, kunder Milanës, por për gjithë ndeshje kunder që luën interim me ekipe tjera, bojmë organizime edhe jemë aty në atële, gjithë mund, kështu që i fëtoj interistat në vinë dhe sa ma shumë të ta festojmë fitore. Dhe të shpresojmë. Une i kisha fëtu milanistat, se zga bojën, me përsel të faqen, dhe aty keme me bo një lemrim, sot do të thot e marmi e kuptojmë për një befasi, apo bëhat, a nuk po bëhat. Kështu që gjithmonë, i tham, këtë milanista Forca Milan, dhe më se ndërroni ekipin më të mirë botë. Flamur dhe Gantz, falim dirit shumë. Ata është nuk po thamë shpresoj që do të fitoni jo se jo, po thamë parazim. Valen. Do një falim dërej shumë, është të knasi shumë e madhe që ndoshtë ati kemë dy tifoz shumë të flakt për atë ekipeve dzemë në syre, të thotë që shjeni jo, në kitë rastin të erit edhe të Milanit. Unë e di që edhe pse ndoshtë atë klubet janë ato që mund të themë, ju bëjnë rival dhe ndoshta e shikoni me një sy tjetër një një tjetërin sa i përket lojës dhe sa i përket klubeve, por e di që gjithmon keni respekt shumë të madhë, dhe thëtë jashtë lojave, kështë që na mundem ju po ndoshta edhe me shkëput një fatë të të jazha dorën një një tjetër të dhe me vazhdu për fund. Për fatë kreq, shpëtim, nuk ka vend kur me i la durë, ta është edhe nuk mëj, kështë që jenë keqë. Se nuk i respekt për Milanën. Absolut. Fatë keqë. Së është problem, ishë parë zhë mëla dorën, për hi sa problem. Atë, jashtë ka mirë. Ju falim ndrojmë shumë,